Amo ti po bën veten që tolerant, amo ti agresiv brenda vetes. Nuk është që je pasor që shkoj para qatë vetëm. O, unë jam arrogant, nuk jam agresiv. Është tjetër agresiviteti. Arrogancë është kur e trajton dikon shembull edhe me fjalë ose me vepra. Amo edhe veprat kur i ki me fizik, nëse si të kuptoj që nuk unësh me kon veç arrogant. O vlla, unë jam arrogant dhe hyte meshkut arrogant. E di veten timen, ti je agresiv. Unë jam agresiv në momentet të caktume kur kalohet limiti. O vlla, ti disha plasja ngrushës e mos ishë mos ndalë, ti bën gjithë, unë s'kam vajtë me i gjytë ngrushtit. S'kam vajtë me i gjytë lullit. Lulli mu afru mu dhe e këtu të më kapë mjekë. A ma qërë shëpuna? Jo ngrusht. Unë e vërtet që kesh t'i rogë lullit. Edhe e pranoj, a mo... E pra kjo tregon agresivitet, si s'mu t'a thusht i jeti agresiv. Sa njeri për publikut, shumica, kishin dosh qatë sen. Ja, mëre, ja, se sen e dum ne jashtë me bo, e do kishin përfëndon burgë si bojmë dot. Shamull, na e shofim... Te këty nuk eksiston frika, shpirtërore. Shpirtërore? Po. Unë jam shumë spiritual, në është ta, po mjeftë ti ma mirë se ki eksperiencë. Po të mjeftë se kemi parë këtu dhe, mos më formu për shpirtin. Unë po të regoj, ti nëse s'ke pos. Unë ta shoh aurën ty, ta kam parë aurën gjithë mon atë moment, aura jote ka qenë aqë e blosh, sa që... Na, paske po mirë. Po. Që kemi në fuqishëm, paske... E nëse për punën e lullit... Ja, shiko që përbën ti dhe, në ti përbën të përdojnë, po përbën gjasme lëra fjallishtë. Për punën e lullit... E paske pas dhe ironi. Për punën e lullit, ti përthu është dosh me reagu si ti, një të në formë. Dhe me thonë, ti e shambulli që të me përtjel na, apo? Jo, bre, jo, bërë ku shambulli... Kush je ti me gjithë drejtën? Unë e padrecin, kur se dëroj? Po dhe unë se kam dëruar padrecin për ndaj... Je, po ti po dhëtë me dëru? Si? Një farë forme, ti përpranon që dhëtë me ragu... Për ty është mirë, për ty është mirë. Ndaj sërmusit, ndaj agresorit. Unë e përveç gjithë njëtën ta me kërë ku pa një dikon që ka bullizu dhe dikon në udhe, ju më dollë mindo. Ose kërë në rejtë i grupe, si ku më kështi Lufta është katastrofë, lufta është të mërshme, a më ka herë është të gjithja vetme. Se së mundësh me diplomaci kur, me bo një armik, pa më ne me diplomaci sërbisë me bëgabu, pa i për bombardu. Mos i ka për këto, kur si shmikon në atirë, në s'ki qmetë këshqiptarë në Kosovë. Mos i shkon në që këja, mos më konë njerë si atë mjashori me ndjes zjarë, me post agresivitet total, s'ki shpo s'kur për gjonë. Se ta shena orë, ta shena bo feminista, e kena na atë agresivitetin, s'mujna me mëhue. Na duhet? Ja, të besoj se nuk duhet në këtë botë, stocme. Kohët e sot me ja. Po shpresoj, amo, s'pi djetë kur që ka ndodhë në botë.